Deportuan në përdritarin nga e cila nxorën që sendet që i vodhen, hajnat arritën të marrin sasi të konsiderueshme të parave dhe të arit. Në një shtëpi në fshatin Pozhoran të Vitis. Rasti ka ndodhur natën ndërmjet së dielës dhe së hënës. Një shumë e konsiderueshme e të hollave dhe disa soliari janë vjedhur në një shtëpi mbrëmjen e së dielës në Pozhoran. Megjithëse shtëpia ka qenë pajisur me kamera, ende nuk dihen të dyshuarit që e kryen këtë vjedhje. Pronari i shtëpisë nuk ka pranuar të deklarohet për rastin. Kurse zëdhënësi i policisë për rajonin e Gjilanit, Ismet Hashani, ka thënë se ende nuk dihet se sa ka qenë shuma, mirë po policia është duke punuar në zbardhjen e rastit. Me ta marrë informatën, policia e Kosovës më njëherë ka dalë në vendin e ngjarjes, njësiti hetime dhe forenzika kanë bëhë hetime fillestare dhe tani në bashkëpunim të ngushtë me prokurorin e shtetit është të punu intenzivisht në mënyrë që të gjenden kryesën e kësaj vepre penale. Ndërsa policia ka njoftuar se së fundmi ka kapur disa persona që kryen vjedhje në disa kisha e xhamia të kësaj komune. Para 3 ditëve është thyë zinxhiri një numrit të konsiderushëm të veprave penale vjedhje dhe vjedhje me thyrje dhe janë arrestuar 3 persona të cilët dyshohet se kanë qenë të involvuar në një numër të madh të vjedhjeve, kryesisht vjedhjeve të xhamive dhe kishave në rajonin e Gjerë të Gjilanit, por edhe në vepra të tjera penale të vjedhjeve nëpër shtëpi private. Së fundmi janë shpeshtuar rastet e vjedhjes në shtëpi të ndryshme, si dhe në institucione fetare, të cilat kanë qenë caki hajnave.